organizuar nga Universiteti i Durrësit. Në fakt kam qenë vitin më parë, por lidhur me çështjet që kanë bërë në raportin që krijohet në drejtësinë e kontarëve dhe së drejtës së brendshme në pushën e drejtave të njerëzit, dhe konkretisht për vendimin e gjykatës europiane të drejtave të njerëzit, gjykatës së Strasburgut, po vitin më të parë. Kështu që më vjen shumë mirë që rikthehem, edhe më vjen shumë mirë që doj fjalë shumë mirë për universitetin tuaj, që i ka një universitet serioz, ka shumë tepër edhe për fakultetin e drejtësisë, që i bindet e fundit, edhe është konsoliduar, dukshëm, por që ka edhe gjithashtu edhe një dekë dhe qarë detarisë, sepse kujtë mund të takon dhe edhe dhe procedurësin që me të vërtet të kishtë një qenë kërkivare, të cila ti përkushtohaj apo një institut të drejtës detit, ashtu si që kanë shumë e shumë shtete, Akademia e Rodosit, e Maltës, e Burgut, e Meran. Kështu që aqë me tema që në këtë trez, jam edhe me dy kolegë, do të thoja që kanë qenë edhe jam mjaft aktiv në interpretimin e së drejtës së detit, në publik, kanë qenë në të dhe që në zotë në të dhe zotë në qëllari, sepse pikrisht këtë debat naturisht që në shënosh në ndërgjithson edhe në shumë vendin marsit për të respektuar standartet në mundare, në qërështë të tjena ka së rëndësishme të cilat janë do të thoja ndërmë të rëndësishme se drejtës ndërkombëtare dhe drejtën ndërkombëtare detarata si pjesë e saj. Po si e bjerë, jo me rakë që bjerë isha në një përkërënës në nëmë me institutin Max Kahn në Heidelberg, që bjetë fajtë që ndjetorin dhe zhvilloj një konferencë dhe në u thëksi në faktin që nëse kritikohet disi për problemet të caktuarat të së drejtës në kontare që nuk gjenjë pasqyrim sa duhet në gjykatat amerikane, u fiksua që kjo nuk është relevante, nuk është e vërtet në pushën e së drejtës së detit, e cila, të tham naturisht që veçanërisht konventa e trejtë vitë drejtës së detit, konventa e Montreux-Vauvoy dhe vitit 1982, e cila praktikisht është edhe kushtetuta të së drejtës së detit, pra ndaj sigurisht që në ditë të bazë për shumë fakultete të drejtësisë, lënda së drejtës së detit nuk trajtohet thjesht si një lëndë së drejtës në rëpësikë, si një pjesë së drejtës në rëpërkare publike, por trajtohet si lëndë më vetë, si lëndë më vetë për shkak të problematikës si asa publikë shumë të gjërë që ka dhe si përshë dhe dobisë, se është zakonshme, që ka jo vetëm për shtetet riverane, ka jo vetëm për shtetet që lagën nga ujrat e detit, por edhe për shtetet që nuk lagën nga ujrat e detit, sepse dhe ato në përrisht një shkuzoj njërin e dëmbrimit dhe detin a janë pjesë dhe se ashtu të fërës zonë, e cila është puni i detet dhe oceanëve, e cila konsiderohet nga drejta të kontare pashkohore si një res komuni, si një pasurinë për të pashkë dhe gjithë mërzime, e me ratë. Në fakt, ka përshekri me ratë, të drejta të kontare dhe detare, bazohin dhe në qëllin dhe deti lirë. Anonquar për herë parë për mes kodimit marë e libërën të Bukurosin në vitin 1509. Shumë herët në fakt, është këtë libër i shekullit të 16, por me shekullit tërë është të kecër të libër këtë nëcion e para dhe e dyta, më thamë, po që kësaj periude, u fiksua që deti është i lirë, por shtetë përgjëtar në zonë të drejta sovranë në minjë rritë caktuar toke për efekt të sigurinë dhe për efekt për nevojët e shfrytëzimit saj, pra ndaj që janë mërë teritoriale dhe në atë kohë e përcaktua si 3.000 jetetare, sepse një kërëmëqin tjetër e që drejtës në tëtare vini e shumë patë pushteti në tokës të vetë, në barërën të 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 të
3.000 de care, pentru că acolo merg 6.000 de distanță. De coadă că eu vorbesc, e de 3 conferențe a mintei de vedere, conferența e pare să se nădurește. Cu tentuă ne poate fi bine discomodă, pentru că a venit șum ne poate fi bine discomodă, să se șpeit, erbi fascismul italian, în puștinii mancipos, asta e nazism, în Germania, în Arauță, nu te dat niște supuși productive, bine comune, în practic ești ai un șcordon, pe bine în video pe trebuie, și că e dacă o iubire, că mă rog, se găsești pe cești de să trei, de să tine, organizată acolo de Bașcura, în fapt, e de pășcat cu nevoie să vin cu mine iar pascultul să duc pe droger, că am ținut ca aștepte de Bașcura de aici spre Herbar, că pe dreptul de sovrane, aștepte de Bașcura mi funde pe delul oceanele, delul de 1000 mii de tare, dar sigur că vreau mii de shumë shtete, veç e një shtete dhe Amerikës Latine, dhe karmona dhe ato 200 milje të tarë, dhe kishtë në situa është një dojë kaosë, mardënë të tarë, pra ndaj, gjithë në shetën kontinentalu pa, edhe për institutet të tjera të sotërën, por në një presantë, për shetën kontinentalu pa në doshtë të ishte një konvent në vetë, për këtë një konvent në vitit 1928, që është konvent dhe e parë, një të drejnë në leti që provojë 4 convent, în fapt, e bine pe uirea teritoriale, me përshetri kontinental, për tetin e hapur dhe për peshkinin dhe burime të ujone. Në të kanë që konventa e kapë. Mimi e në që e zërdjetër ku të ndua sërish, por nuk patë rezultate, për shkak se të ashtu e kishin filluar të lindin shtetet e reja, si që rezultat i gultës për parësi, me që në kështë Afrik, për edhe në bërë të kjera të botës, cilat pretendojnë në kishin të drejta sa më të mëdha sovrane një hapsirat të tarë, sepse vetë doktrina, vetë instituti të shetit kontinental, rindi nga në loja, ose nga zhvillimi, sepse drejta në kontare të tarë, sa është e vjetër, asë është e dhere, ose të ndryshe, dinamika e saj, e zhvillimi saj, ka qenë në përtet spektakularë. Sepse u përdojnuar në të drejta të sovrane, për shkak se në detë, u paqër nëzirët naftë, nëzirët gaz, kras për shpimit, që më kanë ka gato në dullet, në kërësirat e detet dhe të qeanëve, që kanë magnezium, aluminium, mineral, dhe në kanë anijet e fuqishme mund t'i shpërëzojnë ka ujra edhe një këtësi deri në 6.000 metrë, në rjetat fuqishme për e deli, t'i shpërëzojnë në detin e hapë, shumë që u paqër e rëshme që të vendosët një lojë, një lojë regullë, të ashtë që të regullu, janë si topa ping-pong, që janë pa fund, por që përdojnë nga tjetë, por që janë për pasra me minerale të dobishme. Kështu që pikisht shtetet e reja, u bën njësve tërare për jendës tretë, një të drejtën e drejtën, kërëzisht me njësven e mandës, fillimisht, pasaj edhe shtetet e të tjera, dhe kemi edhe Shqipëria mori pjesë në problemet e tretë një të tretë një të tretë, ka shenë provacius në të po Abdi Baleta, që ka marë pjesë në shumëmise në Tureza dhe organizuar në Monte Gobaj të Gjamaikës, fillimisht në New York, pastaj në Monte Gobaj të Gjamaikës, dhe në vitin 1982 kemi atë produkt që është edhe sopra përmendin e tretë një të tretë një të tretë, 329, në nama nekset të cilat përcaktojnë me hosi qështi që kanë bëjnë me të drejtët me mendarjen dhe me shfrytëzimin e së drejtës e hapsirave detare dhe oqeanikë. Viktor Vaz është krijuar edhe një gjukate veçan, por që nuk është edhe vetëme për të zhjithë konflikte, një gjukate për të drejtën e detit, në kam qenë pjesë kërë i nërruar, 96, për gjukate, në vitin 1996, në Hamburg të Gjeharinës, në Gran Keneze, është nga dhe shohë e bugur, në Hamburg, dhe por edhe në gjukate ndërkomtare të drejtsis, në arbitrajë ndërkomtare zëmeral, ka shumë vendime, në fakt, sepse që është dhe detit, sot janë bjerës të kurisht me shumë interes. Ka fëtëm përbëndën për shumë që arsyja pëse në shenzija sot është vendi i parë në bogë për të ardhore për frymë, është, ndër të tjera, është fakti që ka shumë detë. Dhe me thamë dhe e shpërëzën efektivisht, në gjerë edhe naftë, edhe gazë,
por edhe për edhe salmonin. Edhe salmonin, edhe industrinë e tyre, po. Jo me natë. Kështu që shtetet sigurisht janë të interesuara të kenë sa më, do të thënë, të marrin ato që i takon, nga e drejta ndërkombëtare, duke i referuar gjithmonë së drejtës ndërkombëtare detare, që praktikisht është përpërmendja e drejtë një drejtë e detit. Ne jemi një vend bregdetar, kemi rreth 400 km bregdet, lagemi ndaj ujra me tre shtete, me Malin e Zi, aktualisht, me Jugoslavinë, kemi me Italinë, me Greqinë. Me Malin e Zi, s'keni marrëveshje, kemi pasur incidente, edhe rrugës diskutova me Arturin, jemi me problematikën që linë, sepse pikën e verimit me protokollet e Firenzës është derdhe e Gunës, në thamë kanali i majtë, sepse është ishull i Adës atje, më thanë që ka krijuar probleme dhe është më thanë një problem që duhet zgjidhur në ditarë dhe të afërt në base, më thanë, sepse ka pasur dhe incidente në nivellet e punës dhe endi nuk është përcaktuar e gjatë. Dhe më thanë institute, ujra territoriale dhe më të një dhe shetë kontinental dhe zona ekonomike ekskluzive. Me Italin është bërë, janë zhvilluar në fundin e viteve të 80 bisedimit, dhe është ratifikuar marrëveshja e vitit 1992, e cila ka si bazë, më thanë, për institutet e reja, për ZEE, zonën ekonomike ekskluzive dhe për fshetin kontinental, më thanë, për praktikisht fshetin kontinental ka 200 milje tetare, dhe me Greqinë, që në fakt Greqinë që propozuar fillimin e viteve në të vjetë që të kuadrë të angazhimit me Italinë, ose të mbrymës, ose të vitimit marveshët me Italinë, por që nuk ishte e gashë në vitet në vjetë, ajo pësaj u interesuara në vitin 2007, që të ndërgoj letër zërdarë e Shqipërisë për të ufutur në bisedime, me qenë se të gjithë tregusit janë që në zonën e kanalit kërëzit, dhe në pjesën periore të ti ka naftë dhe gazë, dhe të dëshonin në manë që ta kishin dispozicion për të filluar me njëherë kërkimet në këtë hapsirë, dhe Shqipëria ju përgjith, më përfundua ju për marveshje që ju përfundua, në më thanë në vitin 2009, dy nene, në thanë njëri i parë që konë të parimin, po që shëqëroshin me harta, ku përcaktojnë si vijku firi në thanë vija e mesit, si parimi i vijës mesit, dhe problemi me i malë të thanë ishte qështja më e dukshme, ndo është ajo me i malë, më e dukshme, barketa, mas shkëmbore, që nga karonin një jetë. Dhe në një dy, që i thonde edhe ishte nonsens, që pavarësisht që nuk u përkuan gjukatën në të funksion atë kohë, u morë në shqyrtim nga gjukata, sepse të dy shtetet, si pas të tema veshë, angazhoheshin që në rrasë sësë do të donin, pavarësisht të bëhe ndarja e ujrave letare me Greqinë, në shtetet duhet angazhoheshin që mos i shfrytëzonin këto ujra pa pëlqimin e palës tjetë. Që ishte në nënsensë edhe të e morin me nismin e sajtë, se këtu është betë në karakter të kushe dhe të karresin për nështim me kushtetuta. Në fakt, unë e them me knatësi që kërë ndim, dhe më thamë në isha relatori, në qënë që isha marrë të drejtën e ditë, dhe kjo më ka lindur në Gjermani, në fakt, kur isha për e parë, në të kohë në të joj që të merë një gjera me vete, jo për shumë se 20.000 lekë të vjetra, kërë dhe s'kishe që të mërje tjetër përveç libra, dhe kam sjellë për herë dhe parë në 88, kërë kam qenë në Gjermanit, përstoj ambasadë e Gjermane, dhe i da tërmuaj në Heidelberg në Gjermanit, dhe kam sjellë 20.000 faqe libra, në të ishte pasurije kryesore, që s'dolla.